Nuk ka dyshim vëllezër dhe jo motra. Nuk ka dyshim të nderuar dëgjues se gjatë jetës shpeshherë ne vëmërej njerëz të cilët vuajnë nga ankthi, vuajnë nga stresi, vuajnë nga pesimizmi. Njerëz të cilët besojnë se kurrë nuk do të mund ta ndryshojnë veten e tyre. Njerëz të cilët janë zhytur në batakun e së të kaluarës së dhimbshme. E të cilët mendojnë se edhe arshmja do tjetë po ashtu. Normalisht që njëriu si krijes e menshur, si krijes e logjikshme, duhet kërkoj rrugët për të dalë nga gjendja në të cilën ai gjendet, në të cilën ai është, duhet dalë nga ankthi i cili e ka kapur, nga pesimizmi në të cilin ai e zhytur, dhe një nga gjërat më të sukseshme, një nga gjërat më madhështore, me të cilat njeriu mund të dalë, sidomos besimtari, mund të dalë nga ndjenja e pesimizmit, nga ankthi, nga çdo dhimbje të cilën ai kalon gjatë jetës së tij, patjetër ka nevojë për mbështetjet tek Zoti i Lartësuar. Allahu i Madhëruar shpesh herë u drejtohet besimtarëve në Kur'an. Dhe tek Zoti juaj mbështetuni nëse jeni besimtar. Nëse ne do të marrim dhe do të vështrojmë në historinë e profetit ton Muhamedit, paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi të, do të gjejmë se profeti Muhamed ka kaluar në momente shumë të vështira në jetën e tij. Ka kaluar, mund të thuhet, për ndonjërin prej nesh, nëse do t'i kalonte ato do të ishin trauma. Përkundrazi, profeti Ali sallallahu selam nuk i ka konsideruar këto trauma, por i ka t'i kaluar ato me sukses. Profeti Ali sallallahu selam në momentet më të vështira i ftonte njerëzit, i ftonte besimtarët që të ishin optimizëm. Madje edhe atëherë kur frika pushtonte të gjithë zemrat e njerëzve duke menduar se ajo ishte dita e fundit të jetës së tyre, profeti alaihi salatu selam u jepte atyre shpresë, i mbushte ata me optimizëm. Madje, nëse do të shfletosh në librat e historisë islame, madje edhe në thënjet e profetit Muhammed, gjën se në momentin më kritik, në momentin ku njeriu pritet të humbë çdo shpresë, profeti alaihi salatu selam fton që ti të jesh optimist. Përkundrazi, fton që ti të punosh për optimizmin, fton që ti të punosh për të ardhmen edhe pse ndoshta nuk mund të arrish atë. Profeti alaihi salatu selam thot: nëse dikush dëgjon krismën e kiametit, krismën e shkatërrimit total të kësaj ekzistence, të kësaj jete, dhe në dorën e tij ka një fidan, le ta mbjell atë. Dikush mund të thotë çfarë mund të përfitojë ai prej këtij fidani? Kjo është fryma e shpresës, kjo është fryma e optimizmit që nxit, mbjell dhe kultivon Islamin në zemrat e besimtarëve. Muslimani duhet të jetë produktiv, nuk duhet të jetë një njeri i cili vuan pasojat e së kaluarës. Ne duhet ta shohim të kaluarën tonë vetëm për të bërë korrigjime, vetëm për të rregulluar vetvetet tona dhe aspak që të ngelim robër të saj. Pra, o besimtar, o ti i cili na dëgjon dhe vuan dhe mbetesh gjithmonë rob i pesimizmit, rob i ankthit, rob i stresit. Ti ja i cili në fund edhe në krye që duhet japësh zgjidhje vetes. Dhe një nga zgjidhjet më madhështore është që ti të mbështetesh ke Zoti yt. Normalisht që ne shpeshherë kujdesemi për anën trupore dhe shpirtin ton e lëm të varfër. Shpirtin ton e lëm të etur. Ai ka nevojë të mbushet. Dhe mbushja e tij është të njohë krijuesin. Mbushja e tij është ta konsiderojë veten se je rob i këtij krijuesi madhështor. Mbushja e tij është që ti ta besosh, ta adhurosh. Dhe më e madhe është që ti të mbështetesh tek ai i cili është Zoti yt, i cili të krijoi, të përsosi dhe që ka caktuar çdo gjë e cila të rrethon. Ndaj, si mund ta imagjinosh jetën tënde me plot optimizëm, me plot gëzim, me plot hare kur ti e ka harruar Zotin tënd? Ndaj, unë të them me siguri dhe i bindur që ti, nëse vuan nga këto të treja, ke nevojë jashtëmase që të bindesh Allahut,
ta besosh Zotin një të vetëm dhe pashok, ta adhurosh atë ashtu si e meriton, njëkohësisht të mbështetesh Allahut. Të mos mbështetesh ka askush tjetër, mos mbështetesh ma dje as tek forcat e vetës tënde, sepse vetja jote është e dobët. Një damar të mos punoj, një ven të blokohet dhe çdo njeri për nesh e shikon se ku shkon forca e ti. Çdo njeri për nesh ka nevoj për Zotin e ti, ndaj tek ai duhet mbështetemi, tek ai duhet kërkojmë strehim, ati duhet i kërkojmë ndihmë që të na nxjerr nga gjendja e cila na ka zënë, nga pesimizmi i cili na ka kapur, nga ankthi i cili na ka pushtuar, nga stresi i cili kërkon që të na izolojë në të shkuarën tonë të errët.